Moderatorja e njohur Bora Zemani është një nga emrat më të dashur për publikun shqiptar. Siç e kemi thënë dhe stërthënë, ajo është mjaft aktive në rrjetet sociale, ku i mban fansat të përditësuar në çdo ngjarje të saj. Së fundmi Bora Zemani ka ndarë një moment ku shihet pranë të birit të saj, Arborit, pasi kishte qëndruar larg për 5 ditë, dhe rikthimi i tij ka qenë një moment shumë i veçantë për moderatoren. Takimi i tyre i parë pas ndarjes së shkurtër ka qenë i mbushur me emocione të forta, aq shumë sa Bora Zemani e ka publikuar në Instagramin e saj. Ajo nuk i fshehu emocionet dhe dashurinë e thellë për djalin, duke treguar se lidhja që kanë është e pazëvendësueshme. Na duhet të rikujtojmë se djali i saj Arbori ka ardhur në jetë si pasojë e martesës që Bora Zemani ka pasur me DJ Vin Dheljin. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.